për shëndetje. Unë jam Lurjeta Dimushi dhe aku jemi sërish bashk në programin Doktorin e Familje. Sot do të flasim për kancerin e prostatës. Kanceri i prostatës është një nga llojet më të shpeshta të kancerit të meshkujve. Duke qenë se rritet dhe zhvillohet ngadalë, po të kapet në fazat e hershme të tij, mjekimi është efikas. Prandaj është mjaft e rëndësishme të njihen shenjat paralajmëruese të tij dhe të vlerësohen kontrollet rutinë tek mjeku. Për të folur për kancerin e prostatës, kam të ftuar sot në studio doktoresh Joana Milo, mjeke onkologe pran onkologjikut në Qendrën Spitalore Universitare Nën Tereza në Tiranë. Doktoresh Joana, mirë vini në studion tonë. Shumë faleminderit për ftesën. Unë e vlerësoj shumë që juve kërkoni të kushtoni vëmendje patologjive tumorale, sepse në një farë mënyrë çdo njerëj në rrjetin e ngushtë familjar apo më gjerë, Has. ndeshet me kete pa. patologji dhe kuptohet menaxhimi më i mirë fillon nga informacioni. Për këtë jemi dhe sot për dhënë informacion të saktë. Po. Falënderit që jeni sot me ne. Sot do të flasim për kancerin e prostatës. Së pari deshat ju pyet çfarë është prostata dhe cilë është funksioni i saj. Po. Faktikisht do gjë fillon këtu. Sa më mirë të dihet se për çfarë duhet një mm -hmm. organ në trup, aq më mirë kuptohet edhe qëfar nuk shkon kur nuk funksionon një gjë mirë. Prostata fatikisht është një gjëndër, mm -hmm. sepse me qënë se prodhon ditë shka, po i referojmi dhe fotos, me qënë prodhon ditë shka dhe zdoj gjë që prodhon ditë shka në organizëm dhe e nëzjera të jashtë, që e gjëndër, pra në mm edhe -hmm. prostata që e një gjëndër, është një organ i cilë shumë i vogël, fatikisht, në matësin e një are, le mm -hmm. të temi, dhe vendosët në pjesën e poshtme të vezikës urinare. Tani, pozicioni është i tjilë që një pies e uretrës, pra ati gypit që lidhë vezikën urinare me ndjerin e urinës për jashtë, kalon pikërisht në dërmjet prostatës. Dhe që këtu fillon për të kuptuar se qëfar problematika është mund të kemi tek një mashkullë kur kemi problemet prostatës. Pra uretra që kalon brënda prostatës, qëhet uretra prostatike. Këtu fillojnë dhe problemet që ne do të isjarojmë, hap pas hapi më vonë. Uh, vetëm për të thënë t'i qka, prostata përbëhet nga dy lobe, i themi ne, ose të themi dy gjysma simetrike, në të dyja anët e këti kanali, dhe uh, në kushte normale, ajo është letë të themi simetrike dhe i lëmuar, pra nuk përbëhet me gunga apo të tila i gjërat, të cilat ne vej shohim pas taj me eksaminime. Uh, prodhon një lëngë që quhet lëngu spermatik, i si prostatik që bashkohet bashk me lëngun e vezikale seminale, dhe duke e bërë këtë gjë alkaline në mënyrë që kur detë lëngu pastaj në përmjet e ti rezistoj acidosës së vaginës dhe të bëhet ajo që ndodhë që është um, letë përmi në gjizja e femrës. Kjo është arsyaj që lëngu prostatikë është shumë i rëndësishëm në të gjithë këtë proces dhe prodohet pikërish nga prostata. Mendoj që ka që është të mjaftushme për, për të ditur sa për fillim. Pa qërë uh, ndodhë në organizmin e një mashkulli e cila qërë në shfaqën e këti kancerit të prostatës? Tani, në përgjithsi kancerit, mm -hmm. le të themi që, si shfaqet a i, a kemi dhe foton e dytë, mm -hmm. ato tre njolat që mund të duken, mund të evidentohen qartë, janë pikërrisht vatra mm -hmm. të kancerit, të zhvillimit të kancerit. Në këtë rast, i kemi zhvillimin në të dy lopet të, të, të prostatus. Mm -hmm. uh, në përgjithsi, në qëfar doloj organi qoft kanceri, ka një uh, mekanizëm basë, që është rritja e pa e qelizave. Pra në rasin konkret, qeliza prostatike rritet në mënyrë të pa dhe nuk do t'ja di për stimujt që ne japi që organizmi je për të mos uritur më dhe për të vdekur. Mm -hmm. Në këtë mënyrë, ajo kryon të tila formacione të cilat e zmadhojnë gjëndrën. Pra, që farë ndodhë? në organizëm gjithmon në kemi një sistem imunitar i cili kontrolon si rritje, si dhe vdekje në qelizave. Uhum. Pra, kur kësë sistem, gardiani themi ndryshën e, nuk funksionon mirë, atëherë qelizat bëhen autonome, fitojnë pavarësin dhe bëhen qëfar të dojë qefi të pa kontroluara. Ky është momenti ku lindë edhe një patologi ma linje. Në shumitën e rasteve, Sistemi imunitar i joni është në gjëndje që të identifikoj të qeliza të cilat janë bërë të pa bindura me dhe ti asjesoj. Mm -hmm. Por në momenti ku sistemi jonë është i sistemi imunitar, bëhet fjalë, është i dopsuar në vegjithmon e lidi me stresin, është një faktor që e dopson sistemi mm -hmm. imunitar. Në që sistemi imunitar është i dopsuar dhe nuk mund të abëj këtë pun të vetën, atëre që Lisa kancerogene do, li, do gjej rrugën, dhe do të zhvillohet si në rastin konkret me zonat të caktuara në, në zonat të caktuara të prostatës. Ne do t'i flasim që kështatet po, më vonë, pra në të e më të statet. Dhe të pyë, cilët janë mm -hmm. faktorët favorizues të t'i kanceri? Po, uh, ka patologi që ka faktor favorizues të identifikuar në mënyrë specifike. Uh, specifike dhe ku dihet që pesha e këti faktori është direkte e, e po. lidhur me shfaqen e kancërit. Mm -hmm. Dhe këto faktor mund të jenë uh, ose të lidhura me vetë personin, ose të palidhura. Si do të thotë, gjinia në rastin konkret mashku, <laughs> vetën prostatë, Ta. mosha. Mosha është një faktor që nuk e ka në dorë një riu, uh -huh. por që në kancerin e prostatës është faktori Dikon. definitiv dhe më i rëndësishëm i shfaqës. Pra mbi moshën 70 vjeqë, uh -huh. ne kemi 50% të rasteve uh -huh. me kancer. Pra kjo mosh duhet të jetë më shumë në kontroll e vëmendshme në, në, në lidhje uh -huh. me këtë patologji dhe me qënë se kanceri dhe me qënë jemi të mosha, me qënë se kanceri prostatës është një patologji që kap moshën e vonshme dhe mund të rritet në shumë raste shumë nga dalë, edhe mund të mos bulohet fare. Mm -hmm. Dhe në ato që janë bërë, pas ta. vdekis, së le themin, dhe dhe të themin bitë edhe të ca vjeqë, është parë që kanë pasur kancer prostate, po të pas shfaqër me simptoma dhe të, të pa, pa diagnostikuar. Ta. Që të regonë, faktori mosh është definitivisht mm -hmm. dhe kështë një faktori që ne nuk e ndikojmë dotë dhe mundohemi të gjenë faktor që ne mundemi të ndikojmë do të. Uh, tjetër, uh, pa tjetër që është për shumë obeziteti. Ky është mm -hmm. një faktor që neve mundemi të ndikojmë. Obeziteti lidhet me kancerin e prostatas. Janë inflamacionet e vazhdushme të prostatas për arsujet të ndryshme që ne i quajmë prostatite. Mm -hmm. uh, do me thënë të tjera faktor që të lidhen direkt me shfaqen e kësaj patologjie nuk ka uh, kuptohe duham pyrja, një jetë e pashëndechme, ekspozimin daj uh, jonizimeve, apo rezatimeve, mm -hmm. apo uh, uh, letemi uh, kimikateve të ndryshme, si për shumë bulleradoni, kagmudi, e të tjera, e mm -hmm. të tjera me rap, këto të gjitha e rrisin riskun. Pra në qofë se kemi një risk, shtojt një tjetër, një tjetër, një tjetër, atëhere... Nështë të gjitha... Nështë po, të gjitha... Nështë të gjitha... Nështë të gjitha... Nështë të gjitha... Nështë të gjitha... Këtë dojë atë dilja, faktorën genetik është gjithmonë dhe njëhet për shdoj kanceri. Dhe për shdoj së mundje, faktorën genetik është primar. është definitiv për kancerin e prostatës. Pra, është një smundje sepse nga trohet. Kur themi faktori genetik është qëfar një riu merë ose të rashëgon nga familjarët e ti, pa. nga para arsit. Nga por, babaj, nga gjyshi. Nga, nga, nga para e vetë. Uh -huh. Por, fatikisht, pavarësisht, është këj faktoris, ku faktori genetik apo të tjerë, një gjë është e ditur që, që të zhvillohet një kancer, duhet që në genom Pra mm -hmm. në gjenet e personit të ndryshoj diqka. Ta, pra të ndodhë një mutacion po, një mutacion genetik. genetik. Dhe këtë, këtë e ke shkuptojnë mm -hmm. dhe një pacientët, pra nuk do të thotë që ti ke një mutacion genetik e ke trashëguar këtë. Jo, kjo Dë është ndodhi... bërë si pasakoj e faktorve të riskut që kam vipruar mbi, mbi mm -hmm. personin gjatë jetës të ti. Kjo është faktori genetik. Qëfar e rekomandoni ju jo një mashkull e klinikisht shëndosh, qëfar e examinimisht du të kryoj në mënyrë që të mbaj oh. vetën në kontralë? Uh, Ideja është të që janë bërë jazakonisht programe të ndyshme skrinimi mm -hmm. për të sjaruar edhe njëherë dhe për ta saktësuar. Kemi dy nocione shumë të rëndësishme, që është zbulimi i hershëm dhe parandalimi. Oh. Do njëherë nga trojnë me njëra tjetërë në këtë të dyja. Parandalimi do të thotë që qëfar bëjmë neve Masa që mos të, të vim marë. deri në shfaqin oh. e një patologjet të tjilë. Kurse zbulimi i hershëm është që kur diçka është aty, mm -hmm. ta zbulojmë sa më shpejtë. Mm -hmm. Uh, përsa i përket për për, për kancerin prostatës, si që të thash, nuk këse mund të bëhet shumë. Pra do bëhet ajo që bëhet për të gjithë patologjit e tjera neoplazike, si që është jeta e shëndec aktiviteti fizik, mbajtja e një peshe trupore uh, të kontroluar. <laughs> uh, por të tjera gjera nuk këse mund të bëhen shumë. Uh -huh. Por ajo që mund të bëhet në, në kancerin e prostatës është diagnostikimi i hershëm. Dhe janë bërë programe nga më të ndryshmet për të parë që duhet të diagnostikojmë të gjithë burat për shumbu në 50 vjeq? E cilës 10. mosh, pa, burat, pra të gjithë pa. mosh, të gjithë burat në bi 50, 50 vjeq, duhet të kryen një kontrol. Jo, kjo, kjo është bërë në këto mm -hmm. studime, është studime. par a pa. duhet pa. të gjithë këta. Pa. Uh, dhe studimet kanë të reguar që jo. Mm -hmm. uh, studimet që janë bërë në të mbar botën, uh, dhe që quen screening. Pa. Dhe këto kanë marë grupe nga më të ndryshme pacientës, meshkuj, si pas, meshku, si pas grupë moshave, uhum. e të tjera dhe të tjera, dhe është parë që jo gjdo burë mbi këtë moshë duhet të diagnostikohet uh, në mënurat e thjeshta që të t'i themi më tutje, për, për të parë nëse ka apo jo problemet të prostatës, të kancërit të prostatës. Por, kemi grupe me faktor risku. Këto grupe përfitojnë nga programet e skrinimit që kush do t'ishin, do t'ishin një pacient që ka një histori familjare, një pacient që është mbi peshë Uh, një pacient kuptohen për moshën 60 vjeq, një pacient që uh, është i ekspozuar në daj elementve që ne i dim radioaktiv dhe të tjera të tjera që mund të shkaktoj një neoplazinë në shfar do pjeset të trupit, pra këto janë grupi pacientve dhe është më te për pacient të cilët kanë pasur probleme të prostatës, të, të, zhvill, të prostatite për shumë, mm -hmm. apo probleme të tjera urinare, pra kanë faktor infekcion, ka riske infekcionet të dryshme dhe të gjithë ky grup, mm -hmm. pra këto grupe, janë ato të grupe të që do të përfitonin nga një skrinim, që do të thotë 2-3 examinimet të thjeshta, që në mm -hmm. du t'i flasim kush janë, që të duhet bërë në mënyrë rutin. Një nga examinime të rutin që kryet është pësaja, pa. që mërët në përmjet gjakut, mm -hmm. të më analizohet nga gjaku, Sa du t'jetë vlera normale pësajas dhe kur një person duhet të shqetsohet? Dhe sa shpesh në kod duhet kryer kërë kërë analizë? tani që të pretendojmë nga njerëzit që të shkojnë tek mm -hmm. sa herë që kanë faktor risku, të identifikojmë faktorët e riskut, edhe të shkojnë, kjo është një gjë do ishte fantastike. Do, do ishte thosa, një nivel shumë i lartë mbi 60 vjeç, do të jenë të vëmendshëm dhe më të kujdesshëm. Të vëmendshëm pak më tepër sepse mosha pa. bën të vetën. Uh, ë megjithatë un do t'i lutesha shumë të gjithë burrave që kanë faktor risku të bëjnë një screening rutinë. Mm -hmm por më i rëndësishmja dhe ky është grupi më i rëndësishëm është që të gjithë meshkujt të cilët paraqesin një nga simptomat apo dy apo tre që ne do t'i flasim, pa. të lutem të shkojnë tek mjeku urolog sepse ai është porta kryesore është hapi pari diagnostikimit, është mjeku familjes, nuk diskutohet mm -hmm. që e referon të mjeku urolog, pra këta persona ju lutëm të shkojnë sa më parë, pra këtë do ishte edhe Në të revlira e pësa, asa duhet të jetë. Uh, do me thëmë, përsa aja presupozoj që për, përsa aja është një protein, që ta themi mm -hmm. se qëpar është prodohet nga prostata. Dhe qdo mashkull ka në qarkullim protein e cili mund të kapet në i gjak dhe të identifikohet. Ka vlerat të ndryshme uh, do me thëmë, maksimumi mund të qohet dherit e katra. Mendohet mm -hmm. që është si të thuash limiti i sipërm. Me gjitha të nuk është se është e pa pa uh, parë që të kemi dhe vlera më të lartat të përsa asë, në rast e kur Uh, hiperplazuar, i themi ne. Mm -hmm. Pra kemi një rritje, por benignë të prostatës, jo kancer, mm -hmm. është e zmadhuar. Mm -hmm. Dhe në këtë rast për sa aja rritet pak më tepër, sigurisht këta pacient kërkoj një ndjekje shumë më të afer nga ana e mjekut. Ta një vim aty që të këmërë e rëndësishme, që janë shënjat klinike, ato po. që ne do të qëmë paralajmëruese për gjithë dhe po. Atëherë, disa nga shenjat më të rëndësishme vijnë pikërisht me pozicionin e prostatës, siç e tham dhe me kalimin e kanalit të urinës mm -hmm. ndërmjet mes prostatus. për mes prostatës. Ëh, uh, varet se në cilin nivel të prostatës fillojnë edhe formohen qelizat kancerogjene mm -hmm. dhe ku japin ato fryrjet. Kuptohet që sa më afër kanalit të uretrës të jenë, aq më shpejt Me gjitha të prostata Duke ashtu është, ashtu është një gjëndër shumë e vogël mm -hmm. Dhe herët avon do japin uh, shenja uh, Varet edhe nga se sa shpejt rritet Kjo që lisë kancerogjene Uh, sa agresive është. sa agresive dhe për të ndalur fare fare shkurt në këtë pikë ne vë ndajm kancerin e prostatës në në vaz të qelizës që përmbahet mm -hmm. në në do të thellohesh dhe për stadutet mm -hmm. e zhvillimit. Po. Ëh, uh, do të thonë që në në shumicën e rasteve qeliza është një adenokarcinom, mm -hmm. dhe zhvillohet në qeliza prostatike. Ndonjëherë mund të jetë edhe eduktuseve prostatik dhe këto hecin shumë më keq, pra zhvillojnë shumë më shpejt. Pra dhe këtu kemi një faktor që na diferencon për trajtimet të gjitha. Për trajtimet për shfaqin e shenjave klinike. Pa tjetër, klinike. pa tjetër, sepse këto të shfaqin e shenja klinike më të hershme, më të uhum. shpejta. Pra, si që thamë, shenja kryesore është problemet e urinimit, uhum. që fillojnë që nga uh, urgjenca në urinim, uhum. pra që nga momenti që personi ka nevoj të urinoj, nuk arin të presi dheri sa të jepet mundësia, pra mm -hmm. është urgjenza në urinim. Mm -hmm. Tjetër është, uh, fillon urinimi, mund të ndërpritet urinimi. Ose mbaron urinimi, urinimi mund të shëqërojt me dhimbje, ndo njëherë mund të shëqërojt edhe me hematurit, dhe me pra me gjak në mm -hmm. urin, mm uh, dhe në momentin që uh, del qurgu i urinës, aji nuk është më i fuqishëm, si që është, mm -hmm. por është shumë i dopsuar, do njëherë urina mund të dali dhe me pika, do njëherë mundet që duhet të ushtroj pacienti presion të muskujve të barkut në mënyrë që të nëzirë urinën. Dhe të gjitha këto, qoj në atë që jo i gjithë urinës brazet, pra mm -hmm. mbetet një pjesë e urinës në, në. vezikë, që ne i quajmë reziduale, mm -hmm, por pa. që për për pacientët thjesht të dinë që mbetet një farë sasi urinës në vezik dhe kjo bën që ai është aj... në masën që është në masën sa përqind? Varet, kret, varet në ngushtime. Mund të ndrysh, varet në ngushtime, pra sa është, sa e mm -hmm. zhvilluar është aty lokalisht, uh, sa është të zhvilluar kancerit dhe, Në momentin kur uh, pacientit mundohet të urinoj, a i do ketë edhe dhimbje sepse është blokimi. Pa. Pra, si që thamë, të gjitha këto janë shenja. Uh -huh. Të tjera, për shumë, mund të kemi edhe uh, gjak në në lëngu spermatik, pra gjatë e uh -huh. ejakulacionit, uh, këto janë shenjat, shenjat më të rëndësishme, por këto janë dhe shenjat që vërtet duhet ta çojnë një pacient tek të, të pak të mjeku i familjes dhe më pas tek urologu. Doktor Cilat janë stadet e zhvillimit të kësaj smundje? Uh, stadet, në fakt, kanë shumë shifra edhe numra romak, të cilat nga duen më shumë ne. I bëni dhe me nën faza, po, jo, ndoshta. Sigurisht, po për uh, pacientët është e mm -hmm. rëndësishme të dihet tre stadet rëndësishme që janë. Uh, kur patologia është e lokalizuar, dhe kjo shumë rëndësishme sepse në këtë ras ne flasim për uh, kurative, pra të gjitha procedurat ose trajtimet që do bëjmë ne mund të jenë kurative, që do të thot pacienti mos ta shfaqë më kur në jetën e vet këtë patologji. Mm -hmm. Dhe çdo njëri nga ne dëshiron të shërohet përfundimisht. Ha. Stadi tjetër është stadi i lokalizuar, mm -hmm. por i avancuar lokalisht i themine. Pra, është i lokalizuar, po jo dhe aj shumë. Pra, ka prejkur disa struktura rreth e qarkë, të cilat e bëjnë atë... Ka tendenca të përhapjes. Pikërish e bën uh, lokalisht të avancuar. Mm -hmm. Dhe normal që trajtimet që ne bëjmë në këtë stad janë pak më të egra se sa mm -hmm. trajtimet e stadit parë dhe janë më multidisciplinare. Pra, nuk bëjmë vetëm një trajtim, për bëjmë 2-3-4 modalitete që do t'i sjarojmë. Kurse stadi i tretë pastaj është stadi i avancuar. Pra njëri nga stadet e tjera është i avancuar i përhapur, dhe neve themi për fjalën përhapur metastatik. Pa. Pra qeliza kancerogjene e ka gjetur rrugën ose nëpërmjet sistemit limfatik mm -hmm. ose nëpërmjet sistemit hematologjik, pra hematogen nëpërmjet gjakut. Në e gjenë rrugën për të migruar dhe për të mbjellur diku tjetër në një organ. Uhum. Në rastin për shumë të kancerit të prostatës, njët limfatike, rajonale, aty afer, janë lethemi porta e parë, por dhe më larkë. Mund të shkojë në mushkri, sidomos në kocka, e preferon shumë kockën për kancerit të prostatës, pra kërë stadi pastaj metastatik dhe ga vetë uh, kuptimi i patologjisë, në një fazë metastatike ku, pasi, ku që Liza ka migruar, atër edhe terapia do jetë sistemike, sepse duhet të kapi të gjitha vëndet, të gjitha qëndrat ku është mbjellur kë kancer. Mm -hmm. Nuk mund të jetë më terapia e vetëm e lokale. Mm -hmm. Pra këto janë tre stadet, juve këtu keni një figur, uh, ku shfaqen, por në këtë figur ne kemi vetëm komponentin të, që është pa. tumori. Mm -hmm. Pra është e lokalizuar në një lop, apo është e lokalizuar në dy lobe, apo shtrihet më tutje lobeve të prostatës. Por këtit komponenti tëpë, të i shtohen edhe komponenti në, i themi ne që janë njëjet linfatike, janë apo jo të prekura, dhe komponenti i tretë është komponenti më, që uhum. është komponenti metastatik, Metastik është apo jo e përhapur në një vënd tjetër. Dhe të tre këto komponent të në më, përbëjnë atë që ne i quajmë sistem të stadifikimit dhe kjo pastaj në aqonë në stade. Pa. Stadi pari, dyti, treti, katërt, këto ka nën stade nën pastaj, stade në pa. që nuk është e janë relevante për temën tonë, mm -hmm. por thjesht për të kuptuar që janë të tre faktor shumë të rëndësishëm për të shpjeguar se qëfar stadi kemi dhe si do të trajtojmë. Cilët janë egzaminimet më të mjera Të cilat ju ndihmon për të vendosur një diagnostë të saktë. Po. Në qoftë të se kemi një dyshim, uh mm -huh. -hmm. për shkak të le të themi disa simptomatikave që janë paraqitur te një pacient, atëherë ë dy gjërat e para që do bëj një mjek urolog do ishin pikërisht një ekzaminim i prostatës ë mm -hmm. e cila bëhet si në figurën që mm -hmm. ju keni paraqitur ë nga rektumi ë mm -hmm. mjeku me gisht, me gisht taston, do në palpon, prostatën mm -hmm. për të parë, a ka apo jo noduse në të. Dhe kërë është një egzaminim letemi fizikë kurse egzaminimi tjetër është pësaja, uhum. pra matët pësaja në gjak. Këto janë dy egzaminimet fillestare fare. Uhum. Nëse këto egzaminime hedhin dhe më të voklin dyshim që mund të kemi të bëjmë një kancer prostatës, atyre vazhdoj me egzaminimin tjetër, që është egzaminimi me eko, por jo uhum. nga barku, por nga rektumi. E kemi dhe një foto, po? që la të regon një, një eko nga rektumi. Kjo është fotoja që të mm -hmm. regon egzaminimin me eko transrektale, si që mund të ashini dhe ju, është futur në rektum, dhe shikohet prostata në mënyrë shumë të qartë, dhe kjo e jo vetën që e examinon uh, prostatën, por na je për mundësin që të bëjmë edhe një punksion, pra që të mund të marim disa material. uh, materiale uh, në përmjet të saj procedure për të diagnostikuar. Pra, në këto moment, kur paracitet bërja e këti examinimit, presupozohet që mjeku ka vendosur që do marim material. Uhum dhe si meret materiali, meret me këtë gjelëpërën, që shpohen të dy lobet e prostatës dhe meren për shumbu le themi 12, 16, 16, pjesës vogla, mm -hmm. të cilat pasaj shikohen në mikroskop. Dhe doktorim në mikroskop shikon se sa këto qeliza janë të tjetërsuar nga qeliza bazë e prostatike. Mm -hmm sa më shumë të tjetërsuara të jenë, si zhvillojnë ato. Aish më tepër janë, le të themi, aish më shumë rritet grada, sepse ne këtë është shprej me gradë. Mm -hmm. Pra sa më e alienizuar, sa më tjetër, tjetër të jetë tjetër që Liza kanë të rogjene nga që Liza më, normale. aish më e keqër situata. Pa. Dhe, sepse pacientët e digjojnë gjithmonë këtë glizën, qëfar mm -hmm. është kjo glizën skorë, se mm -hmm. me këtë matet e uh, grada, agresiviteti i, prost i kancer prostatës, Kjo është uh, jo më tepër se sa kjo gjë. Uh, Doktorin në mikroskop, që është anaton patologu, Ta. shikon pikërisht të gratë. Mm -hmm. Grata e parë dheri në dy, jeti mm -hmm. të tërsimit të qelizës, përbën, nuk përbën kancer prostate. Grada 3, 4, probabilisht, pesa mm -hmm. definitivisht. Mm -hmm. Dhe a i shek për shumë disa nga këto copëzat që morën dhe thot, uh, disa nga këto janë të gradës tre për shumë ose katër. Disat Disa të tjera, jan, pra grada tjetër më afert, ta. janë për shumbull të datë të gradës 4. Mm -hmm. Dhe mbledh 3 plus 4 dhe mm -hmm. thot 7, pra glizën skor 7. Mm -hmm. Tani kjo është shumë e rëndësishme për neve, që të dim se që farë gradet të tumorit kemi, sepse në basë të kësaj është edhe trajtimi. Përveç pësa asë, nivellit pësa asë, nuk është njësoj si të kesh pësa 5-10 e si ta kesh 30. Kuptohet. Uh, tumorit, pra saj që thamë, sarshë shtrirja lokalizimit. Pra na duhet edhe mm -hmm. glizoni, pra sepse tregon që kur sa sh, sa shanse ka kjo patologji të shprehet e themi për Ta një dy vjet apo tre mm -hmm. apo do shprehet për 10 vjet apo për 20 vjet, mm -hmm. që do të thotë, një faktor shumë i rëndësishëm në trajtimin e pacientëve me kancer prostatës është edhe uh, mbijetesa e pritshme. Në Nëse ne kemi një pacient 80 vjeç ose 75 dhe shofim që kemi një kancer uh, prostate me një glizon le të themi mm -hmm. 6 apo 7 uh, dhe themi që kjo nuk do zhvillohet në në 7-8 vitet e ardhshme, atëherë mund të praktikojmë një një praktik shumë interesante që është thjesht uh, ekzaminimet. Mm -hmm. Pra duke e mbajtur në kontroll. Duke e mbajtur uh, uh, watchful waiting i themi mm -hmm. ne që e mbajmë në kontrol, bëjmë egzaminime në pas të, të edhe parametrave të tjerë, këtë e vendosë mjeku, por që në këtë mënyrë nuk i prishim kualitetin e jetës një të djetë vjeqari dhe që probabilisht mund të dhesi nga faktorët të tjerë si që është mosha dhe jo nga kanceri prostatës. Ose nga sëmundje kardiovaskulare që janë më të shpeshtet. Pra sa mosha. jo kanceri prostatës mm -hmm. në këtë rast, prandaj kjo është edhe strategia që zgjidhet për këtë patologië e zëm që biopsia na vërtetoj që kemi të bëjmë me pa. kancer prostatës, por akoma nuk jemi 100% të sigurt, sepse prostata mund këtë dhe hipertrofim, base nuk është shënuar edhe i për të moshës. Po, pa mm -hmm. Mundet që në mos jetë shënuar ta mam, mundohet mjeku të mari sa më shumë, por prostata në base nuk ka qëlluar, ndodhë, nuk ka qëlluar aty, nuk ka, duhet, ka qëlluar pa. në shenjle, të mm -hmm. themi gjë që shumë, shumë, shumë shum subjektive, atëhere, për prostatën, nga gjithë studimet që nga gjithë ekzaminimet që kemi, është parë me studime, kuptohet me rezultate që rezonanca magnetike tregon shumë. Mm uh -huh. Pra, neve ve bërjen e një rezonance magnetike për të parë më tepër në lidhje me faktin që kemi apo jo të bëjmë me kancer, si dhe shtrirjen aty lokale ka ekzaminime të tjera pastaj skanerin ne bëjmë në praktik për të parë organet e tjera. Mm -hmm. Bëjmë edhe një skaner të kockave, meqense se prostata po, me preferon shumë kockat, kocka. bëjmë edhe një skaner të kockave. ë uh, mund të bëjmë uh, le të themi edhe një eko barku sepse është një mm -hmm. ekzaminim më i thjeshtë. Mund të bëjmë më një grafi Po, më pak i kushtueshëm dhe jo invaziv dhe me pa rrezë, domethënë pa rrezatime mund të bëjmë edhe thjesht një grafi pulmoni për të parë mm. si jemi. Pra, kjo pastaj është realisht shumë e personalizuar në bazë të, të pacientit, pacientit. Të, të, situatës pa. dhe të statit të sëmundjes. Si bëhet mjekimi, trajtimi këtyre pacientëve sipas statit të zhvillimit të sëmundjes? Ëh, uh, do të them, prostata prodhon testosteron. Mm -hmm. Pra është hormoni maskullor. Dhe normal që prodhimi i hormonit ëh uh, influencohet nga hormonet të tjera të cilat prodohen në tru. Ta. Pra është një boshti, themi ne, që fillon që nga truri, hormonet hide në një qakullimin e gjakut, ndikojnë në prostat, në prostat formohet testosteroni, a i kthej në dihidrotestosteron, pra ka një proces biokimik aty, dhe testosteronin e dim që është përgjegjës për shumë uh, gjëra tek meshkuit, dësore, Ta, të këmeshkujt, shpreja e tipareve pareve dytësore, zëri, e të, të tjera e të tjera. Uh, në momentin që... Prandesh, a, ndikon dhe në aktivitetin seksual të meshkujve. Pa tjetër. Këtë do të themi një që, që të mendoj që ti përmonti mm -hmm. pak të ekmonurat e trajtimit dhe qëfar anësh negative ka në to. Pa. Uh, prandaj, në konceptin e, e, e trajtimit, Mm -hmm. neve duhet të frenojmë gjdo stimul hormonal që do qonte në rritjen e prostatës pra duhet të frenojmë le të themi prodhimin e testosteronit dhe si bëhet kjo mm -hmm. duke frenuar ose në prodhimin e ti në tru mm -hmm. pra në të hormonin që uh, prodhon ose letë temi që, që stimullonë prodhimin testosteronit, e testosteronit pa. ose direkte duke blokuar testosteronit mm -hmm. sintezën e ti ose ose uh, uh, kimio preparatet, mm -hmm. që kimio preparatet pas janë citotoksik, pra vdesin që lizen, ha. por e rëndësishme është të thuhet që në fazën e par fare, prostata trajtohet me terapi antihormonale. Se në qëfar nivelli, këto përtaktohen nga vetë mjeku. Filohet njëherë me një, terapia antihormonale në që ose nuk funksionon shtohet diçka tjetër dhe në përgjisi kjo fazë meret dhe të përsi për të bëhet nga urologu. Pra doktor urolog e menadjon shumë mirë këtë fazë të patologjisë. Vjet një moment kur pacienti le temi ka ezauruar hormon terapin dhe prostata, kancri prostatet, vjen në një fazë që bëhet hormon rezistente. Pra pa varësi se ti jep terapia antihormonale, a i rritet. rritet. Në fakt, kjo është momenti ku futemi ne onkologët në lojë. Mm -hmm. Do me thëmë pacienti vjen nga urologu të konkologjia mm -hmm. dhe kjo është momenti që neve pastaj fillojmë terapi pak më agresive, janë letë themi kimio preparatet, janë apo edhe terapit hormonale më të fundit, që janë pak më të forta letë themi se sa terapit hormonale të thjeshta që përdorën dhe nga urologu, Uh, mundemi në bashkëpunim me urologun, pa tjetër edhe që në fillim përstatet avancuara, mundemi që të bëjmë një terapi të kombinuar si me radioterapi, si mm -hmm. me kirurgi, si me terapi hormonale. Pra, në momentin kur së mundja, dhe këtu po kalëm një qik në trajtimin si bastateve, se të kullëm vetëm për trajtimin antihormonal, në që së mundja është e lokalizuar dhe është e heqme, atër e kirurgu urolog është aji që e zhjith një herë për gjithmonë situatën. Në qoftë se është lokalisht e avancuar. Në pra, këto rastë, në rastë të kirurgjisë, uh -huh. i qëtë pjesa tumorale lokalizuar, apo... Në përgjisi, i e gjithë prostata. E gjithë prostata. Do më thënë, nga nga biseda që kemi me kolegët tanë urolog, ata preferojnë ta heqin të gjithë prostatën. Në qoftë se kemi të bëjmë me një kancer, le të themi lokalisht avancuar, athere, uh, të avancuar, atëhere rezultatet e studimeve të fundit kanë futur dhe alternativat të tjera si që është radioterapia. Radioterapia me një terapi antihormonale para radioterapisë, që ne i quajmë neoadjuvante, unë po i mm -hmm. themë ca terma, sepse dhe pacientët i digjojnë. Po, uh, shumë pacientët po, i kanë digjuar. I kanë digjuar, dhe kjo është po. terapia sistemike para kirurgjisa apo radioterapisë, mm -hmm. që e neoadjuvante, pra që mundohet që ta të, të rejë që pak të morin, në mënyrë që radioterapia ose kirurgjia të, të procedojnë një në kushte pak më optimale, atëhere mund të bëhe dhe radioterapia dhe në këtë mënyrë i kursejmë pacientit kirurgjin dhe komplikacionet që mund të vinë si pasoj e procesit kryurgjikal. Mm -hmm. Dhe në bas radioterapis, pas taj vazhdojt përsëri me terapia antihormonale dhe të tjera procedura, që duha të sem është një vendim multidisciplinar. Pra, thot fjallën e vetë, radioterapeuti, urologu, kimioterapeuti, të gjithë edhe vendosin për pacientin. Pra, si që thamë, kirurgia, radioterapia, terapia sistemike, antihormonale dhe kimioterapia të gjitha bashk. Në rastet metastatike, për ta mbyllur le të themi pjesën e trajtimit, në rastet metastatike ekskluzivisht fillojmë me terapi sistemike, mm -hmm. antihormonale në fillim, në qoftë është akoma e ndjeshme, në të kundërt në qoftë është rezistente me terapi të tjera, me kimioterapi dhe në qovë se bëhen procedura, le temi kuru, gjikale, apo por, radioterapi, bëhen për arsue paliative i temine, që do të thotë jo për të kuruar, por për të qetësuar simptomat, që pacientit të ketë një kualitet jetë e sa më të mirë. Mm -hmm. Që do të thotë, ose do rezatoj metastazat kockore, që pacienti mos ketë dhimbje, mos ketë një fraktura, ose do rezatojmë që të të rriqet pak, në qofë ka shkuar për shumbull në pjesën e pasme në rektu, mm -hmm. ose për shumbull ka problematika aty lokale, pra gjë bëhet për të përmjësuar të e jetës, po jo për të ndikuar në mbi bjetesë. E kuptoj. Shpresoj të isha i qartë. Ja, jo, shumë e qartë. Disha të pyes cila është shetsuria e kësaj sëmundje ose ajo që ju e quheni prognoza. Po. Atëherë stadi i hershëm, siç e tham, mm -hmm. mundet që pacienti të vdes në për arsye komplet të tjera dhe jo për kancerin, nga po. kanceri prostate. Ne vë llogarisim mbi jetesa 5 vjeçare dhe mm -hmm. gjithmonë e marrim si si etalon këtë sa shëmbjetesa 5 vjeqare mm -hmm. e patologjisë në statet e hershme, ajo arrin deri mbi 90%. Mm -hmm. Dhe sa rritet stadi, atëherë që edhe më shumë ulen vjetesa. Duhet pa. të përmendim që këto shifra që nxjerren dhe raportohen dhe që çdo njeri mund t'i gjejë internet, ë nuk janë edhe kaq Shablon fixen, për të interpretuar sepse aty ndryshon situata nga një pacient në tjetër pa. të ndryshme dhe me shumë pacient dhe ata nxjerrin një mesatare të përgjithshme mm -hmm. por duhet të kuptojmë që një pacient mund të ketë dhe patologji të tjera, sëmundje të zemrës, sëmundje të tjera shoqëruese, diabet, domethënë diabet të mm -hmm. tjera të tjera, tjera sëmundje të cilat e rrisin, le të themi, morbiditetin e këti pacientin, jo vetëm në lidhë me kancerin e prostatës. Dhe ilaqe që japin ne mund të agravojmë të patologjit të tjera dhe mund të qojnë një vdekje më shpejt se sa normalisa që e pristim mm -hmm. ne. Pra, gjithmonë shifra duhet me qënë pak të kujdesëm në interpretim. Pa. Fjala magjike është sa më shpejt aq më mirë. Pra, dhe ne prandaj bëra këtë pyetje për prognozën, për të thënë gjithë dhe që sa më shpejt shkoni tek mjeku, po. keni më shumë avantazhe për jetën tuaj. Po, sepse avantazhi është çrrimi i definitiv. I, po. Doktor Shiana, ju falenderoj që jeni sot me ne. Jeni mirëpritur në studion ton. Faleminderit. Bash do të shihemi përsëri në programin e ardhshëm. Deri atëherë, mirupafshim.